Përshëndetje nga dy biznes, unë jam Aurora Sulçe. Zhvillimet kryesore nga ekonomia për sot janë: tregu i punës ka ndryshuar, ndërsa numri të rinjve që ndjekin arsimin e lartë në Shqipëri ka rënë ndjeshëm. Ajo që vjet re është një mos përputhje mes kërkesës dhe ofertës, thë ndryshe asaj që preferojnë të rinjtë dhe punëve që kërkohen sot. Pas pandemisë, tregu i punës ka ndryshuar në të gjithë botën. Për këtë vit, punët më të kërkuara vazhdojnë të jenë ato kompjuterike dhe inteligjenca artificiale, por me fokus tek aftësitë ndërpersonale dhe aftësitë teknike që kanë të bëjnë kryesisht me kujdesin shëndetësor. Shporta e konsumit të ushqimeve në vend ka ndryshuar, po konsumohet më shumë bulme dhe peshk dhe më pak mish dhe zërzavate. Në këtë ndryshim të modelit të konsumit po ndikojnë edhe turistët e huaj. Dollari ka pësuar një rënje të lehtë në tregun e këmbimit, ndërsa euro ka sinjalizuar për një forcim, ndonse mbetet në kuotën e 100.3 lekëve. Moneda europiane është stabilizuar në këtë nivel falë dhe ndërhyrjeve në treg të Bankës së Shqipërisë për të bler valutë. Pandemia e COVID-19 ndryshoi tërësisht tregun e punës, duke nxjerrë në pah nevojën e zhvillimit të teknologjisë dhe rrjedhimisht edhe punëve të lidhura me të. Kjo jo vetëm me vendet e zhvilluara që po eksplorojnë tashmë me inteligjencën artificiale, por edhe në vendet më pak të zhvilluara si Shqipëria. Por cilat janë punët më të kërkuara për vitin 2024 në botë? Sipas revistës Forbes dhe parashikimeve të ndryshme ndërkombëtare, aftësitë më të kërkuara të 2024-s vazhdojnë të jenë ato kompjuterike, inteligjenca artificiale, por me rritje të fokusit tek aftësitë ndërpersonale si dhe aftësitë teknike, që kanë të bëjnë kryesisht me kujdesin shëndetësor. Rrjedhimisht, punët më të kërkuara janë analistët e të dhënave dhe shkencëtarët e të dhënave, profesionistët e shëndetësisë, ekspertët e sigurisë kibernetike, specialistët në çështjet e energjisë së rinovueshme, zhvilluesit e programeve kompjuterike, marketingu digital, inxhinieria robotike dhe profesionistët e shëndetit mendor. Ndërsa në shtator pritet të nisë viti i ri akademik, dilemat tek të rinjtë janë për degën që duhet të zgjedhin. Duhet u dhëjë pasioni apo kërkesat e tregut për gjetur një punë pas përfundimit të ciklit të studimeve? Në fakt, të dhëna tregojnë se numri i rinjve që po ndjekin arsimin e lartë është në rënje, ashtu në fakt si edhe në ciklet e tjera të studimit. Një dukuri që lidhet me emigrimin dhe paksimin e popullsisë. Në vitin akademik 2023-2024, numri nxënësve dhe studentëve që ndoqën sistemin arsimor shqiptar rezultoi mbi 533.000 me një rënje gati 20.000 kundrit vitit të mëparshëm akademik, ndërsa kundrit 5 viteve më parë rënja rezultoi mbi 78.000. Paksimi i numrit të nxënësve vihet tre në të gjitha ciklet e studimit. Kështu, totali i nxënësve që kanë ndjekur studimet në vitin akademik 2023-2024 ka qenë vetëm 21.9% të regjistruar në ciklin e arsimit të lartë, ndërkohë që numri atyre që kanë ndjekur shkollat profesionale është thuajse i papërfillshëm, çka tregon mungesën e interesit të rinjve për të ndjekur këtë cikël studimi, pavarësisht në fakt kërkesës së lartë të tregut për shumë zanate. Por cilat janë degët që kanë interes nga të rinjtë dhe që ata vendosin të zgjedhin arsimin e lartë? Pam në fakt edhe në grafik. Të dhënat zyrtare tregojnë se biznes, administrim dhe ligj mbetet e preferuara e të rinjve me 24.4% të totalit. Arsyeja pse tregu sot i punës ka edhe një numër shumë të lartë ekonomistësh dhe juristësh, profesione që në fakt kanë qenë tradicionalisht më të preferuara tek ne. Në vendin e dytë renditet shëndet dhe mirëqenie me 20.9% të totalit të studentëve, pasuar nga inxhinieria e ndërtimit, ndërsa degët të cilët janë më pak të preferuara janë bujqësi, pyje dhe peshkim me vetëm 2.6% të totalit dhe shkenca natyrore, matematik me 2% të totalit të studentëve. Paksimi i numrit të nxënësve dhe studentëve ka pasoja në ekonominë e vendit, pasi reflektohet në një nivel më të ulët të arsimimit të popullsisë në tërësi. Në një nivel të ulët të kualifikimit të fuqisë punëtore, rrjedhimisht një produktivitet më të ulët të ekonomisë dhe kjo çon në finale në një rritje më të ngadalt ekonomike. Ndjekim një material për sa i përket punëve më të kërkuara sot në botë dhe rikthehemi.
për të folur pikërisht për tregun e punës, cilat janë punët që kërkohen son nga të rinj, por edhe çfarë kërkon tregu, pritshmëritë e biznesit, sa është lidhja ndërmjet universiteteve, por edhe sipërmarrjes në Shqipëri. Kam në studio zonjën Eni Nasi, është eksperte për ekonomin, pedagoge në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Mirëserdha. Përshëndetje Aurora, kënaqësi. Ka një mospërputhje të fortë ndërmjet kërkesës dhe ofertës në tregun e punës. Kjo ndodh sepse të rinjt pëlqejnë të tjera profesione dhe tregu kërkon të tjera. Mbase sepse të rinjt nuk janë të orientuar aq mirë sa ç'duhet, ose mbase sepse akoma nuk po tentojnë sa duhet drejt profilizimit. Pra një ndër problemet më të mëdha është që ende nuk e kanë kuptuar se sa i rëndësishëm është profilizimi. Nuk ka më ekonomist dhe ndërkohë ti nuk ke një profil të caktuar apo i specializuar në financë, po ndërkohë do specializohesh nëse je në fintech, nëse je në banka apo në profile të tjera që mund të ketë, nëse ti zgjedh marketingun, nëse do shkosh drejt parimeve apo elementeve më klasik që ka pasur apo drejt marketingut digital. E njëjta gjë edhe me degët e teknologjisë së informacionit. Specializimi është shumë i nevojshëm, shumë i domosdoshëm. Dhe nga ana tjetër, mbase është edhe orientimi që duhet kenë që më herët studentët për të kuptuar çfarë kërkon tregu, po dhe si përputhet prirja e tyre natyrale me atë që kërkon tregu. Udhëqen më shumë nga pasioni, udhëqen më shumë nga parat, nga kariera, çfarë synojnë kur zgjidhin një deg? Besoj që deri diku janë shumë të çorientuar. Pra do ishte shumë më mirë të kuptonim nëse udhëqen nga pasioni apo nga logjika, nga një arsye më racionale, siç është ajo e lidhur me tregun, po realisht besoj që janë shumë pak të informuar. Ka shumë aktivitete që duan tentojnë të orientojnë maturantët. Work and study që bëndoma tregtis apo edhe të tjerë. Ku ndeshet universiteti me programet dhe nga ana tjetër edhe maturanti. Informacioni që jepet, pa tjetër që është informacion i plot që mund të tentoj çdo institucion, me gjitha të duke mos njohur studentin që ke përballë, nuk është i mjaftueshëm. Mësuesit që janë pranë maturantëve normalisht i dinë më mirë aftësitë e tyre. Duhet i orientojnë më tepër drejt testeve që do të bëjnë dhe që do kuptojnë cilat janë aftësitë e tyre dhe si mund të përshtaten pastaj me nevojat e tregut. Nëse tregu sot kërkon shumë specialist në teknologjinë e informacionit, kjo nuk do thotë që çdo student duhet të ketë ose çdo maturant, student potencial duhet të orientohet patjetër nga një profil i tillë, sepse mbase nuk ka aftësinë të jetë orientuar nga matematika, nga shkencat e natyrës. Mbase mund të zgjedhë diçka që i pëlqen më shumë edhe në ekonomi apo në ligj, apo në shkencat të tjera sociale, si pas nevojave që tregu ka, po dhe aty, duke parë se çfarë kërkon më tepër tregu. Në bot, punët më të kërkuara, ne pamë edhe një sër, të jenë ato cilat janë të lidhura me teknologjinë, me marketingun digital, me inteligjencën artificiale. Në Shqipëri, si pas dënave se instat cilat unë i prezentova, rreth 24.9% beten të orientuar tek biznes, tek ligj, pra ne kemi ekonomist, kemi jurist, si shpjegohet, duke të sigur jetojmë në dy realitete paralele, krasuar me pjesën tjetër globit. Një element është përsëri mungesa informacionit. Pra, nga njëra anë, shihen si deg shumë të sigurta profilet që lidhen me ekonominë apo që lidhen me drejtësinë, sepse kështu janë parë historikisht dhe u bën tashmë dekada që të gjithë mendojnë tradicional, vazhdojmë të mbetemi. Që mbase në çdo biznes do ketë nevojë për një ekonomist që është në financë apo është në administrim apo për një jurist. Nga ana tjetër është shumë e zhvilluar pjesa e teknologjisë së informacionit, është një treg që normalisht është i hapur jo vetëm brenda për brenda kufive nacional, po është shumë i hapur se kaq. Punonjësit duke qenë në Shqipëri mund të zgjedhin të punojnë online për kompani në të gjithë botën, pra kanë mundësi shumë më të mëdha. Dhe nga ana tjetër, profili i teknologjisë është profil që mund të asociohet edhe këtyre profileve më klasike që ne kemi. Pra, nëse mbaron në financë, mund të shikosh një opsion në fintech, nëse je në marketing ose në administrim dhe pastaj shkon në marketing, mund të shikosh marketingun digital. Kështu që është çështje orientimi shumë për të kuptuar se si ka ndryshuar tani tregu dhe se çfarë kërkohet më tepër, çfarë paguhet më tepër. Po që ky është një informacion që mund të kërkohet patjetër online, mund të informohen të gjithë online, po sa din ta bëjnë herët është relativisht pasaj për të vënë në diskutim. Një nga aktorët më të rëndësishëm mbetet biznesi, sepse në finale kur mbaron një student arsimin apo ciklin arsimit lart, duhet gjej punë dhe kryesisht biznesi është punëdhënësi më i madh në vend. Sa orienton biznesi le të themi dhe universitetet, por edhe tregun e punës në tërësi për të plotësuar nevojat e veta, sepse sfida kryesore mungesa e fuqisë punëtore është bërë aktualisht. Shikoj, bashkëpunimi mes universitetit edhe biznesit është shumë i rëndësishëm, që këto kurrikula
përshtatim sipas nevojave të biznesit. Patjetër që kanë një orientim ose një bazë teorike që studentët do ta marrin sepse është baza klasike që ju duhet për të kuptuar logjikën e profesionit të tyre. Po pastaj është edhe pjesa e orientimit profesional që është shumë e rëndësishme dhe orientimi praktik që ne japim kurrikulave. Kështu që kjo mbetet e domosdoshme. Ne kemi parë në vitet e fundit një boom të zhvillimit të turizmit. Dhe nga ana tjetër, a kemi kaq shumë programe profesionale qoftë po edhe të ciklit të bachelor të studimit të orientuar për të ndjekur sepse për shkak të vëllat e instat unë prezantova është gati e papërfitshme numri atyre të cilat ndjekin shkolla profesionale për 2023-shin, vitin akademik 2023, 2024 kanë qenë vetëm 179 persona, është minimal krahasuar me pjesën. Po, shiko, ka edhe diçka. Duhet parë në një moment duhet analizuar edhe oferta në këtë moment, pastaj për të parë edhe kërkesën. Kërkesa fillimisht ishte e gjitha e adresuar nga studentët të cilët kishin vështirësi ose pamundësi për të hyrë në bachelor dhe mendonin të orientoheshin te turizmi apo te të gjitha programet profesionale ose ju referova një moment programeve të orientuara nga turizmi, meqense tregu është ai që i kërkon, po të gjitha programet profesionale. Sot duhet parë që kjo është një domosdoshmëri edhe për ata që në fund do ta zgjedhin këtë si profil të formimit të tyre, dhe që nuk kanë pse synojnë patjetër një diplomë të ciklit bachelor të studimeve kur edhe orientimi profesional do t'i ndihmonte shumë, do t'i bënte edhe më të aftë dhe më të mirë në punën e tyre. Nëse ne themi që turizmi në Shqipëri është zhvilluar shumë, po nga ana tjetër shërbimi mbetet ai që ka më nevojë për të përmirësuar, një element thelbësor është pikërisht kjo, pra të kemi një staf të edukuar, i cili ka një formim për mënyrën se si shërben, e kupton logjikën se si funksionon e gjithë struktura, pra ka njësi edhe të një niveli më të lartë se sa të punës së tij, që pastaj të ketë mundësinë e zhvillimit karrierës. Ini, po të shohim të dhënat e Institutit Statistikave, po shohim grafikën edhe në ekran. Në vitin akademik 2023-2024 kemi pasur 553.000 mesatarisht nxënës dhe student. Ndërkohë që kundrejt një vitin më parë, pra vitit akademik 2022-2023 kemi rënë me 20.000, ndërkohë që kundrejt 5 viteve jashtë gati rënja 78.000, ka qenë mbi 612.000 nxënës dhe student. Vetëm me emigracionin shpjegohet kjo apo edhe me ndoshta me ndonjë rënje të interesit për të ndjekur ciklet e arsimit në tërësi? Shiko, elementi më i rëndësishëm dhe kryesor është emigracioni. Patjetër që është elementi thelbësor që bën të jetë të jetë dukshme kjo rënje. Patjetër mund të kemi elemente të tjerë si rënja e interesit. Janë elemente, po janë elemente minor. Pra më pak të dukshëm ose me më pak ndikim. Nëse ne shohim që emigracioni është ndjeshëm shumë i lartë në gjithë këto, po marrim 5 vitet e fundit, po pastaj patjetër mund ta shikonim edhe në një har kohor më të gjerë. Kjo është shumë e trisht dhe normalisht që prek edhe pjesën e arsimit, prek edhe forcën punëtore që ne do sigurojmë dhe që do kemi në vitet në vijim. Dhe në një reaksion zinxhir pasojat në ekonomi, pasaj janë edhe shumë janë dhe afat janë mesme dhe afat gjata, sepse reflektohen në produktivitet. Përveç ndikimit që kemi në arsim, po kemi dhe në një ndikim në forcën punëtore aktuale, pra në ata profesionistë që janë të formuar në Shqipëri, që kanë marrë një arsim, nuk ka rëndësi publik ose privat, po shumë të mirë në Shqipëri, që ndërkohë ishin një forcë punëtore aktive dhe aktualisht zgjedhin që këtë investim që kanë bërë për karrierën e tyre tani ta orientojnë diku tjetër, në një treg tjetër jashtë Shqipërisë. Kështu që dhe kjo është një humbje që nga njëra anë është kjo humbje që ne e ndjejmë çdo ditë dhe do vazhdojmë ta ndjejmë për sa kohë profesionistë profileve si në teknologjinë e informacionit, në mjekësi gjithashtu, po edhe në ekonomi patjetër sepse ka programe shumë konkurruese do largohen, kuptohet që do jetë nga njëra anë kjo element problemi kryesor, nga ana tjetër pasaj edhe mungesa e studentëve cilësor që do diplomoheshin dhe do shpërndaheshin pasaj në gjitha ato fusha ku është domosdoshme. Element tjetër pasaj shumë problematik është edhe nëse shohim interesin që kanë në shkencat e natyrës, që shihen si deg që mbase nuk kanë një zhvillim shumë të mirë karriere apo jo të paguara shumë mirë, por që ndërkohë, për vetë nga orientimi që ato kanë, nga orientimi totalisht shkencor që ato kanë, kanë një nevojë të dukshme thelbësore që do të kishin student të mirë, pra si matematika, fizika, kimia dhe interesi është thuajse i papërfillshëm. Po bëhet një ndërhyrje me pagat, me rritjen e pagave si një formë për të mbajtur punëtorët ekzistues dhe punonjësit ekzistues në treg, por nga ana tjetër për të joshur edhe ata që nesër do të jenë punonjësit të ardhshëm apo aktivët në tregun e punës. Mjafton kjo për të mbajtur një të ri edhe për ta joshur, le të themi, për ta bërë aktiv në tregun e punës, apo janë më shumë të tërhequr drejt pjesës së kushteve të punës, meritokracisë, faktit të një karriere, pra
duan gjëra të ndryshme nga punëtorët që aktualisht janë në treg për të kuptuar dhe diferencën e brezave, me qasjen dhe modelin e tregun e punës. Nëse i referohemi studentëve që kemi sot aktualisht, patjetër që kanë një vizion shumë më të gjerë se sa ato para 10 apo 20 vitesh, që kryesisht orientoheshin nga paga dhe që do mjaftonte rritja e pagave për të ndikuar ndjeshëm, patjetër jo për të qenë elementi vetëm me ndikim, por për të ndikuar ndjeshëm në zgjedhjen që do bënin. Nëse shohim sot, patjetër kushtet e përgjithshme të punës, kultura korporative ku ata do punojnë është një element shumë i rëndësishëm, kështu që i gjithë stili menaxherial në përgjithësi është ai që vlerësohet më shumë nëse ata shohin një model të një kompanie të huaj. Kjo pastaj e lidhur edhe me faktin që mund të ketë edhe elemente të tjerë që nuk lidhen vetëm me kushtet e punës kur zgjedhin të mos rrinë në Shqipëri po të largohen. Mund të lidhet edhe me faktin që shumë individ të cilët e kanë shumë të mirë punësimin në Shqipëri kanë paga shumë të mira sepse sektor të caktuar kanë paga si në privat, po gjithashtu edhe në opsionet që mund të zgjedhin dhe jashtë Shqipërisë kanë paga të mira, kryesisht informatika, teknologjia e informacionit, po përsëri mund të zgjedhin të largohen në vende të tjera. Paçka se, gjithsesi, ekonomikisht mundet të jenë në një gjendje që është shumë e krahasueshme edhe me vendet e tjera, shumë konkurruese me vendet e tjera, sepse ka dhe elementë të tjerë përveç këtyre që thamë, që në kuadrin e përgjithshëm i bëjnë të ta shikojnë situatën më optimiste diku tjetër. Jeni Nasi, të falenderoj që ishe në dy bisnes. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Ndajemi për një hapësirë të shkurtur publicitare dhe rikthehemi sërish në dy bisnes me zhvillimet kryesore nga ekonomia për sot.
Rikthehemi në dy biznes me zhvillimet kryesore nga ekonomia. Për sot, burimi nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural konfirmojnë se po përgatitet një paketë dy mbështetëse për bujqësinë, por kjo paketë do të ofrojë para dhe kushte. Ne, sipas edhe kërkesave të ligjit të buxhetit, programojmë që të bëjmë një ndërhyrje rishikuese të buxhetit në qershor të vitit të ardhshëm dhe bujqësia do të jetë një nga ato sektorë që do të jetë në vëmendje edhe gjatë rishikimit. Qershori kaloi, buxheti nuk u rishikua, rrjedhimisht bujqit e blegtorët shqiptar nuk morën më tepër para. Por për sezonin e dytë të mbjellave ata pritet të kenë ca para të tjera në dispozicion. Burime nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural konfirmojnë se po përgatitet një paketë dytë mbështetëse për sektorin, por ndryshe nga skema kombëtare e bujqësisë dhe blegtorisë që jep mbështetje falas, paketa e dytë do të ofrojë para me kushte. Fondet do të jepen kryesisht për investime në përpunim dhe grante në formën e garancive sovrane. Sigurisht do ishte optimale që të kalonte fondi i dytë në një lloj formati si ishte edhe formati i parë, që ishte ai që të mbuloj pjesa e mbetur e le të themi e kërkesave që ka pasur fermerët. Një nga arsyet kryesore ishte sepse disa nga ato skemat kanë pasur le të themi një rezultat pozitiv. Me programin i parë të Bashkimit Evropian të pezulluar fermerëve dhe sipërmarrësve shqiptar në sektorin bujqësor do ju vihet në ndihmë me një fond në rreth 20 milionë euro. Sigurisht që ka nevojë të jashtëzakonshme kur vjen puna dhe në investime. Pra në investime kur vjen puna në përpunim, kur vjen puna në paketim, kur vjen puna le të themi në transformim të produkteve dhe lëndëve të para. Por ka nevojë edhe më të lartë kur vjen puna tek pjesa bazike. Por ekspertë të sektorit e shohin me skepticizëm përthithjen e parave në garancinë sovrane për shkak të shkallës së lartë informalitetit dhe problemeve të tjera në sektor. Kur vjen puna tek pjesa e kushteve natyrore që ndikojnë në riskun e lartë, atëre sa të le të themi të gatshme do të jenë bankat, edhe pse sigurisht që kur vjen puna tek bankat, interesi i tyre primar është që të jetë pjesa e bujqësisë si një sektor prioritar, por risku veçanërisht kur vjen tek fermerët është jashtëzakonisht shumë i lartë, dhe pavarësisht se mund të jetë një garanci sovrane, ajo do të jetë le të themi për një numër shumë të limituar fermerësh dhe nuk do të zgjidhë problematikën që ata kanë për fonde. Referuar të dhënave të Ministrisë dhe Bujqësisë, këtë vit skema kombëtare regjistroi një numër total prej 71537 aplikimesh. Fondi në dispozicion në fund rezultoi mjaftueshëm vetëm për 72% fermerëve. Dollari ka pasur një rënje të lehtë në tregun e këmbimit, ndërsa euro ka sinjalizuar për një forcim, ndonse mbetet në kotën e 103 lekëve. Moneda europiane është stabilizuar në këtë nivel falë edhe ndërhyrjeve në treg të Bankës së Shqipërisë për të bler valutë, por për më shumë lidhen të kemi pasqyrën me vlerat e shkëmbimit të monedave. Ky është A2 Business për sot, mirupafshim bashkë.